Kur, veçaq. It's enough. Alo, veçaq, ka zemrën. Ka njerëz me zemrën. Ka, s'kam që s'kam. Alo. Po s'kam njoft ku, halo. Ka djemë pësa të dushni. Besa. 100%. Shembullor. Po po, ka, ka. Amo, halo, s'kam taku, dikon që... Vaj. Qere, pasione fizike dhe pasione shpirtëror dhe të me ditë një do pakë dhe jasilon. Tamë atë zakon ishtë porën e nisi ka fizike, të reke fizike dhe... Pasua... Qere, fizika... Bet bojës jenë atraktiv, nuk onë nuk onë, tamën që e bërë. Për shumë, unë e vëllën në shumë. Unë e me talon, unë. Unë e veç sepse unë përqanë kështu... Qe, fizike një jo brejo? Veç pëse unë përqanë kështu, unë nuk... Abëden, nuk e një vetën mineran, po hënes kur të sho, do më thonë vepra, si se në karakteristikë, abëden. Në ato, që do më qesin për venit. Unë më ndoj që i femnat e kanë që thënë. Femnat se këshyrin bashkë në fizikë. Po moshkullosh. Ju po, juve jo bjenë sy vla femna e bukur edhe pikë. Po jo, edhe në karakter të kesh femna të urë. Kur të kesh, kur të është non-stop happy, kur të kesh, kur të pozitivitet. Moshkullosh? Po, jo që është... Po, ama përshamu tani kur të përzihen... As a playboy, F-boy. Edhe që zvrejnë shumre, se du ata që bjenë sy. Krejti dojnë qëta djemë të mirë, a krejti hupin djemë të mirë për djemë të këshim. Po. Tani nuk e dija mëllime në shumë femën dhe jo. Po, është e brendshme... Ajo është 100%. Pesë jam ajo.